sektorin ndërtimit, në imobilare këtu në Shqipëri, apo në turizëm, apo tendencën me bankat të cilët kemi proces kemi dënuar personat që flasin për në mos gabon 17-20 milion euro. Pra, lidhja Itali-Shqipëri, pothuajse jemi në një simbiozë, të pashkputshëm me njëra tjetrën, që tregon, nuk shikohet kaq e shkputur gjëja. Pastaj mos harroni që investigimi i RAI që flet për generalisin. Si përfituesi. Që mori tokën 30 milionë ata, që prit. Mos harroni për Dalemën, e cili ato japin shpjegime shumë të forta atje. Mos harroni deklaratat e Francesc. Dalema, thot kryeministri, nuk është në atë lloj të nuk është ashtu, nuk është paguar dhe tani pasardhi dalë që por është një politikan, një serioz dakord. Po me ndikimin e tij, me njëra se flitet që po bëjnë investime këtu në grup me përkrahje grupe të caktuara, tani lën shumë dyshime dhe ka indice shumë të forta. Këto janë gjërat. Apo mos harrojmë shumë gjëra të tjera, të cilët grupe të caktuara, të trafikut të drogës, të kokainës, midis rrjeteve të ndragetës apo të mafis deri në Amerikën Latine. Deri në Sinaloa kanë Sinaloa dhe investimi këtu. Mos harrojmë një tjetër që siç është unë kam thonë dhe 2-3 herë në parlament, po vëmendja nuk është kaq e madhe. Ndoshta më falni për modestin, po jam i vetmi politikan që e kam thonë përpara 3 javë, përpara 1 muaji që e kam thonë rreth 4 miliard euro janë në sektorin ndërtimit. Mjafton vetëm një fakt i tillë, se thon këto ku e diti. Por është thjesht, po është thjesht. Në shkuptim, merr numrin e lejeve ndërtimit, merr metrat katror të ndërtimit që jepen, nuk po themi për informale, por gjithçka normale. Bëj llogarit investimit, bëj gjithçka dhe del pastaj se sa para duan për ndërtimin, rreth 4 miliard. Nga këto 4 miliard euro, vetëm 850 deri 900 miliard. Ja, po ju bëj shefin 1 miliard euro, por nuk kjo është 850 milion euro, janë që çakollojnë sistemin bankar. Pra, kupton 2. Sa i bie 2.2 miliard. Tani 2.2 miliard sa më shumë diçka tjetër. Jo, i bie 1/4 është në banka, 3/4. Po 3/4. Nuk janë në sistemin bankar. Atë çdo të thon 2.7 miliardë. Që çarkullojnë në të zezë, pra, gjithë ato para. Po pra, 2.7 miliardë euro të çarkullojnë në të zezë. Çfarë tregon kjo? 2.7 miliardë euro. Atë çdo të thon është një shifër e kjo tregon tani se ndërtues të ndershëm, ndërtues shoqërisë korrekte. Tani gjithë e dim që ka arritur deri atje të cilët grupe kriminale financojnë firma ndërtimi dhe në fund pasaj i marrin dhe qarkullojnë gjëra të tilla, që po e them, për shembull, mund t'ju them që një miku im më tregonte një rast për një firmë ndërtimi i cili tek i financuar i kishte marr borxhe dhe ato të vinë pastaj thon për shemb për një vit me jep, pastaj mas 3 muaj vin, falen na kanë na ka kap nga kesa, na kanë kështu të shill. Marrin ndërtimi, janë metoda që i bëjnë to, e dim, a kupton? Është të mërshme. Po këto po ndodhin këtu. Tani si mund shpjegohet logjika ekonomike që ti 2500 euro një metër katror në apartamenteve, tani po ka arritur në mos gaboj këtu te Kastiri 2000 euro me 4 poshtë te ky. E kupton ti çfarë çmimesh janë?